Ja, pra miq, tashmë jemi në hapësirën tonë, e dim se çfarë konsumojmë, ku sot kemi prezent zotin Hajreddin. Sigurisht jemi të dyja me zonjën Tefta sipërherë. Përshëndetje, mirë se erdhe zoti Hajreddin. Mirë se erdhe. Sot e kemi plot me ngjyra tryezën, por besoj se në qendër do të kemi një asortiment me shumë interes dhe shumë të veçantë, siç është asparagu, apo jo? Po. Është një kulturë veçantë për cilën kemi folur dhe që në fillim mund themi është pak e njohur. Më pak e njohur se perimet e tjera. Edhe në Shqipëri do të thënë është pak e njohur, pak e kultivuar, por ka filluar kultivimin në sasirat vogla. Megjithatë është një kulturë perimore. Po. Një kulturë perimore e cila njihet si perime e aristokracisë. Tash do themi që a janë mundësit sot për të u marrë, me fjalë mos e kalojmë sikur duhet ta blejmë vetëm ata që i kanë mundësit përveç shmimin e me që mungon në treg në sasi e kështu me radhë. Në fakt, vlerat ushqyese që ka e bëjnë atë që të kalojë nga një shtres, nga një përdorim i pakët në një përdorim shumë më të madh se sa është në fakt sot. Po. Dhe mundësit janë që edhe në vendin tonë të kultivohet. Janë mundësit apo kultivohet? Ku shtet? Për të kultivuar nuk kultivohet në masë. Që të përgjigjemi tamam, ndërsa mundësit janë që të kultivohet, sepse ekziston mundësi që të kultivohet në sera, kërkon një teknologji të veçantë, domethënë edhe qoftë nga mënyra se si ajo rritet, si kushtet klimatike si ndikojnë. Po, ka një karakteristikë veçantë se në fakt këto pjesë të asparagus që shikojmë, këto janë, si do t'i quajmë ne për teleshikuesin, domethënë këto që kemi ne këtu në dorë, marrim një pak më të drejtë. Domethënë ky asparagus nuk është gjë tjetër, veç se një filiz që sa po ka qelur. Domethënë ka dalë nga rënjët, nga toka, edhe janë si ato filizat. Për të asil pak më thjesht tani për të rishikuasim për sëri, zërët se kemi ato filizat që shkojnë dhe këpusin për sëmundjen e majaselit të ferrave të këtyre manafer të thuaje. Po, e kam parasysh. Të manaferave, po. Manaferave, po. Që zakonisht mbledhin në pranverë, sepse nga rënjët dalin ato dhe janë filiza të hollë dhe shkojnë edhe i marrin dhe i përdorin në fakt si një medikament lëngun e tyre e kështu me radhë. Duhet të sjell në vëmendje në kuptimin që të njëjtën formë rritje ka dhe asparagus, domethënë janë filiza të ri që dalin nga toka dhe që kputen që në momentet e para të rritjes. Pra kjo pjesa këtu është poshtë? Kjo pjesë është komplet filiz i ri që ka dalë nga toka, zërë sepse kjo është dyshemeja. E topës dhe në këtë rast ka dalë si përfaqja, se bëga kontrast me tre kodime. E, atë desha të me dhe unë tashi, që duhet, më falni minutë, duhet të mbaj unë dhe ju beflisni, në mënyrë që të bëjmë dalimin, në? Të bëjmë dalimin. Evidentohet të ke bardha më mirë. Po sot e di e ti që do flisni për asparagun, pse kështu? Apo? E, po. Rada. Kombinimi ka të bëjë shumë. Po. Po, sigurisht. Në fakt të bëjmë edhe humor, po sigurisht. Ja, duket më mirë e këtu. Okej. Pra e kuptuam që asparagus është një filiz i njom, i sa po dalë nga toka, dhe që këtu të më thënë, duhet të kuptojmë që kemi të bëjmë një bim sa po ka filluar të rritet, në cilën lëndët ushqyese aty janë të përqëndruara, sepse sa po ka filluar zhvillimi i saj, dhe në fakt asparagus është një kulturë e cila përmban shumë lëndë ushqyese. Mund t'i themi? Po të vim të përmbajtja lëndë ushqyese në vazhdim, do të thonim që është me përmbajtje të shkëlqyer përse i përket vitaminës K, përse i përket vitaminës A, për vitaminën C. Ka përmbajtje të shkëlqyer për acidin folik, për vitaminën B9. Si thënë për të gjelbrat në përgjithësi këto. Këto janë me përmbajtje të shkëlqyer, ka me përmbajtje të shkëlqyer ka dhe bakër. Pra ka konsiderueshëm. Ka konsiderueshëm edhe bakër. Përqindje. Ndërkohë kemi përveç këtyre elementëve, kemi dhe përmbajtje të vitaminës B1, B3, B2. Pra grupi vitaminave B. Grupi vitaminave B është i pranishëm, po këtu kemi dhe vitaminën BE, kemi, më falë, gjithë një them BE, vitaminën E. Në fakt është një tresh mrapsë, vitaminën E. Dhe ndërko, duhet të them që këta element që e shoqërojmë me shumë përmbajtje të tjera, si që janë fibra shoqëruse, si që janë një përqindje e caktuar e karbohidrateve që ka, të caktuara që janë shumë të vleshme dhe të veçanta këtu te asparagus, dhe unë do përmendja me vjushmëri dhe elementë të tjerë që ka fosfor, ka hekur, ka molibden, pa u shkëputur
duke përmendur pothuajse një zinxhir të tërë të përmbajtjeve në nivele ndoshta të ulta të gjithë disa përbërësve shumë të rëndësishëm kimik, por edhe ata atyre edhe për sa i përket edhe proteinik, se ka edhe përmbajtje proteinike, ka aminoacide që nuk i gjejmë askund në një perim ose kulturë tjetër. Domethënë, të gjitha këto e bëjnë këtë një perim shumë të veçantë. Një ndër perimet më të veçanta e bëjnë për sa i përket vlerave të plotësuara që ka. Të jashtëzakonshme të thonim. Do të thotë që nuk i gjejmë kaq shumë vlera, nuk i gjejmë në fakt në perimet e tjera. Do të thotë që fakti i këtij çmimi që ka asparagu është justë që neve duam ta bëjmë shumë të njohur pasi ka gjithë këto vlera që thatë juve, është që edhe nuk kultivohet në Shqipëri, prandaj apo jo. Apo ka kosto? Apo është një bim që ka shumë punë edhe nga ana rritjes së saj, sepse e shohim jo vetëm në ngjyrë të gjelbër, e shohim edhe në ngjyrë të bardhë. E shohim edhe në ngjyrë pak si të kuqërim. Asparagun. Si shtoni edhe ju kemi tre lloj. Po të flasim për lloj varietete. Kemi jeshil, kemi të bardh dhe atë në vjoc. Po, do të thon kam të drejtë unë. Ke plotësisht të drejtë. Në fakt atë me ngjyrë të bardhë e gjejmë të konservuar. Nëse keni vënë vendi. Zakonisht. Zakonisht. Është pjesë është asparagu si i bardhë dhe ai me ngjyrë vjoc. Ndërsa në përgjithësi në treg për sa i përket gatimeve, gjejmë kryesisht asparagus me ngjyrë jeshile. Që është më i freskët. Që përdoret, ky përdoret zakonisht për gatime të ndryshme, ky lloj asparagusi. Të tre këto lloje asparagusi në fakt kanë ndryshime për sa i përket edhe elementëve ushqyes, por janë po e njëjta gjë. Është teknologjia për t'i nxjerrë ato në ngjyrat përkatëse. Jo, tani çfarë ndodh? Tham në fillim që ato ishin në mbirje. Mbinin rrënjët e asparagus të mbjella dhe ndërkohë dilnin këto filizat, ashtu tani nëse këto filizat do t'i mbulojmë me diçka. Që të mos i kapim rrezet e diellit, këto filizat do na bëhen të bardhë. Kuptohet. Pra, do marrim një. Ky është ndryshimi. Do marrim një ngjyrë të bardhë si rezultati mbulimit të këtyre filizave me pjesë erësuese. Do më thonë, deri të polietileni mund të shkojmë, por mbulesa mund të ishte dhe me materiale të ndryshme, që i quajmë ne materiale të mulqirimit që quhet. Mulqirim do të thotë si ai fieri që përdorim në misër, që për mos na ikur uji dhe për mos na ikur dheu, do të thotë këtë quhet proces mulqirimi. Tani imagjinoni ato barat ose ato fierat që përdorim, imagjinoni sikur ti vendosim mbi këto filiza, drita e diellit nuk do i kapin dhe ato do zbardhin. Në fakt, që të kuptojmë, cilësia rritet dhe është një ndër asparagus më të mirë, është më i ushqyeshëm, i zbret pak, do më thonë është më i butë, më i asimilushëm, ka përmbajtje më të lartë sheqernash, është ka shije kret tjetër e kështu me radhë. Një transformim më cilësor, po. Po këtë transformim e bën kultivuesi. Po. Do më thonë në këto forma, po tre format kryesore janë këto. Po, atër, ku na ndikon në shëndetin tonë? Çfarë të mira shmarim ne nga gjithë kjo përmbajtje shumë e plotësuar që ka asparagu? Në çfarë patologjisht ndikon? Çfarë favoresh na sjell për organizmin? Po, unë do të përmend një tre momente. Sepse tham që përmbajtja e lartë që ka zonja Tepa na bën ne që tani flasim. Çfarë ndikimi ka vitamina K? Çfarë ka vitamina A? Çfarë ka vitamina C? Siç e dim për perimet e tjera. Po të duhemi të flasim këtu tani do ja atribuojmë të gjitha efektet do ja atribuojmë asparagus. Sigurisht. Unë dua të sjell për të lëshikuesin një tre momente për të bërë të veçantën të asparagusit. Po. Te asparagus ndodhet një element i veçantë që është një komponim i veçantë që është saponina. Ndodhet edhe një komponim tjetër që është inulin. Po, janë dy komponime të veçanta, të cilët ndodhet pastaj edhe një aminoacid që është asparagin dhe ndodhet edhe një enzim që është asparaginaz. Ishim tek komponimet të cilat na ndihmojnë në ato bakteriet në zorrën e trash, bakteriet e mira që i quajmë le të them. Ky komponim është inulina, edhe siç e tham, problemi i inulinës qëndron në atë që duhet të kuptojë teleshikuesi që asparagusin e marrim për sa i përket efekteve që jep për tretjen e ushqimit tonë. Domethënë, nëse ka një perime që ndikon pozitivisht për tretjen e ushqimit në zonën e trash, është asparagus. Me këtë komponim, komponimi inulin, që është pjesë e karbohidrateve që përmban në asparagus,
e fibrave që përmban ai, të cilat përshkojnë aparatin ton tretës, aparatin ton të ushqyerjes pa u tretur deri në zorrën e trash, ato shërbejnë si një ushqim i shkëlqyer për bakteret e zorrëve. Për ta kuptuar thjesht, nëse ne bakteret e zorrëve në zorrën e trash nuk i ushqim me ato ushqime që duan ata për të ushtuar, do të thotë që ato nuk do japin efektin e duhur përsa i përket tretjes së ushqimeve tona. Dihen pastaj gjithë efektet që vijnë nëse ne nuk treten e kështu me radhë. Por një komponim shumë i rëndësishëm është asparagu, një perime shumë e rëndësishme është asparagu për të ndihmuar këtë proces. Që është një efekt. Efekt tjetër i veçantë tham që kemi përmbajtje të një aminoacidi që quhet asparagin dhe të një enzime asparaginaz. Tani, përse e them këta? Shkencëtarët mendojnë që për një sëmundje shumë të rrezikshme të cilët teleshikuesi është shumë i ndjeshëm, siç është leukemia, që ka lidhje me rrozat e bardha të gjakut, të cilat ato nuk janë në sasinë e duhur, nuk kanë funksionin e duhur, në këtë rast kemi këtë sëmundje, është prishur struktura e tyre. Në fakt jepet sot e kësaj dite, jepet nëpërmjet injeksioneve, jepet aminoacidi asparaginaz. Që e ka asparagun mbajtje. Pra, meqense ne në fakt ai nuk nxirret nga asparagus, kemi korrekt me teleshikuesin, por kjo lidhje e emrit të kësaj aminoacidi dhe enzime që jepen në fakt për ata që vuajnë nga leukemia, por që gjenden te asparagus, se mos ta konsumojmë, na bën neve të mendojmë që patjetër duhet të ketë efekt në këtë pjesë, sepse sot industria këtë aminoacid e prodhon nëpërmjet baktereve të caktuara, të cilat ushqehen në atë mënyrë që të prodhojnë aminoacid. Kryet një proces artificial, le të themi për të përfituar. Këtë lidhje vazhdojnë dhe vazhdojnë, edhe shkencëtarët vazhdojnë të bëjnë një analogji dhe një lidhje për efekt të shtuar në këtë pjesë. Pa harruar këtu për të thënë për efektet që kanë të gjitha përsa i përket, sepse kishin përmbajtje shkëlqyer të bakrit, që ka lidhje me organizmin ton të kockave kryesisht, kishim acidin folik që është një ndër acidet më të rëndësishëm përsa i përket rritjes dhe zhvillimit dhe nuk ka se si mos të këshillohet për fëmijët dhe për nënat konsumi asparagus. Jo, bëj fjalë ato të rritje, se mosha e tretë ka përfunduar rritje. Mosha e tretë ta marrë për bakrin, që i shërben shumë për sa i përket kockave, sepse duhet një paraqitje kockore që mos të shkojë drejt se ai shkon drejt transformimeve si rezultat i prishjes së strukturave në të cilat është përgjegjës bakri. Bakri i lidh. Dhe me kaq vlerat ushqyese, unë do t'i përmbledhja në këto tre element kryesor. Shumë të rëndësishëm. Tani dalim tek ana praktike. Zonja Teftasie, ke zgjedhur asparagun tre. Unë do thosha që të jemi më të qartë dhe më transparent në ditën e ëndë do të gatuajmë asparagun dhe nuk kisha dëshirë, do me thënë që të meresha sot me përsa i përket pastrimit, përsa i përket zgjedhjes, pastrimit, mënyrës e zgjerjes, se ka dhe ajo një teknik të veçantë se si duhet zgjerë. Kështu që apo me çfarë duhet të shoqëruar dhe si duhet vendosur në pjatë, se shoqërimi është për shumë me llojet e mishit të ndryshëm, apo me salca të ndryshme, të bardha, apo të verdha apo të kuqe, po kryesisht me të bardha. Këtë do të shohim ditën e ënë, le të na ndjekin zonjat, dhe zgjedhja sigurisht është ngjyra, mendoj, më ndihmo pak. Po, po, tjetër. Ngjyra. Atëherë pyetja vlen për të dy. Qëndrimi, si thua, në formë të rregullt e kësaj bime, do të thënë mos jetë e rrudhur, e vyshkur, si thua, e rënë, siç është koka e saj, për shembull, në këtë formë. Pastaj do të shikojmë se si do të bëjmë pastrimin, se ka një pastrim të veçantë. Do ta shohim. Dhe cila pjesë e kësaj e këtij kërceli duhet prerë, duhet hequr, sepse është i më i fortë dhe nuk është i përtypshëm apo edhe i asimilueshëm. Mos e kam gabim apo jo? Edhe unë do shtoj diçka nga këto, nuk kam çfarë heq nga këto që thatë ju, po dua të shtoj diçka që ky asparagus që shikojmë ne këtu është një asparagus i cili është vjelur në fazat e tij më të hershme me qëllim për të ruajtur në ngrirje kështu me radhë, ndërsa në treg ne kemi asparagus më të freskët dhe më të gjatë në gjatësi, në të cilën ajo është shoqëruar dhe me një pjesë tjetër e cila gjatë gatimit hiqet, një pjesë që është e fortë dhe që nuk të kërceli, është një pjesë më e fortë. Gjatësia duhet të jetë diku te 15 cm, që ky asparagus që kemi ne është
në gjatësinë e duhur. Por kur e blejmë në treg, ai ka dhe një shtesë tjetër, kështu që nuk është kusht 15 cm duhet të jetë pjesë e konsumueshme. Po. Pjesa tjetër hiqet. Trashësia e kërcellit e këtyre torioneve që i quajnë në gjuhën shkencore, domethënë për tekstet, duhet të jetë nga 1 deri në 2.5 cm diametri. Diametri. Pra, diametri në fakt nuk shpreh atë, duhet të themi, butësin apo forcin me fibrat. Për arsye sepse kultivimi përcakton nëse ka apo jo fibra apo butësi. Pra, mund të kemi kultivar të cilët kanë trashësi, por janë vërtet të butë dhe konsistent. Po. Në përgjithësi, mënyra për t'i zgjedhur ato është që ato të jenë të butë, të jenë sa më të ri, do më thonë të kuptojnë si filiz, jo të vjetër, dhe kuptojnë dhe nga prekja dhe nga ngjyra. Sepse është shumë e rëndësishme, ato nuk duhet të jenë të vyshkur, pra, po që se flasim për të zgjedhur, nuk duhet të jenë as pak të vyshkur, dhe një ndër problemet që ka, përsa i përket, është problemi i vyshkjes, sepse në fakt humbet shumë përsa i përket. Është delikat. Tani duke qenë se është një kulturë shumë delikate. Ka dhe ujë në përbërje, apo jo? Po, duke qenë se është kulturë delikate, si ta ruajmë? Pikërisht për këtë, pikërisht këtu del problemi se si të ruhet freskia. Unë duhet të sjell për teleshikuesin çfarë është ruajtja e freskisë. Po, si proces. Ruajtja e freskisë është njihet si proces frymëmarrje, domethënë. Një perime nuk e ndërpret aktivitetin e vet përse e ke vjelur, sapo e ke vjelur. Ajo vazhdon të kryejë një proces, pra merr oksigjen, transformon nisë shten dhe karbohidratet në sheqerna dhe shliron gaz karbonik. Ky është procesi i frymëmarrjes. Në këtë rast, sa më e madh të jetë shlirimi i gazit karbonik, aq më e madhe është frymëmarrja. Asparagus hyn te perimet me normën më të lartë të frymëmarrjes. Pra, ai nuk duron 5 herë më prishet 5 herë më shpejt se sa shumë perime të tjera. Po prishet edhe 2 herë më shpejt se sa rukola. Po. Më fal, jo, e kisha për tjetër nga këto lakra, thuaj, nga këto lune lakra dhe brokoli. Pra, prishet 2 herë më shpejt se brokoli dhe lune lakra dhe 2 herë më shpejt se avokado. Dua të them që edhe ato prishen shpejt, do më thonë, prishen shumë shpejt. Pra ndaj, ruajtja lakshtisë është shumë e rëndësishme. Ka një mënyrë për të ruajtur lakshtinë. Për gjithë ata që e blejnë dhe duan të ruajnë dhe pak në shtëpi dhe s'kanë mundësi ta gatuajnë, duhet që majat dhe fundet e asparagusit t'i mbështjellin me letër të lagur. Në qoftë se i mbështjellin me letër të lagur, gjithnjë e mbajnë atë letrën e lagur në majë dhe në fund. Procesi ruhet freskia, shtyhet edhe disa ditë. Për arsye sepse ruajtja kuptohet që bëhet procesi i ruajtjes bëhet në frigorifer, por të kemi parasysh që temperatura e ruajtjes në frigorifer është 5 gradë Celsius. 4 deri në 5 gradë është normal. Tek ftohtësi. Gjithnjë po flasim jo në ngrirje. Jo në ngrirje. Se në ngrirje do ruhet. Kurse tek ftohtësi edhe në 5 gradë Celsius ai nuk ai transformohet më shpejt se sa gjithë perimet tjera 2 deri në 3 herë më shpejt. Pra zvoglohet koha. E mirë është që asparagusin ta blejmë dhe ta gatuajmë. Po, si do ishte një ashtuost. Mos harrojmë dia në fakt ashtuost me pakicë marim. Ka aftësinë që të prishet shumë shpejt. Ka ndryshim nga konservimi? I ruam vlerat pra e konservuar. I ruam vlerat. Shikoj. Domethënë mund të gatuajmë sikurse të freskët dhe ato të konservuar dhe të marrim të njëjtat vlera. Nuk kemi ndryshime nga ngrirja. Pra këtu në rast është tjetër konservimi. Jo, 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 them për konservimin, nuk them. Nëse flasim, nëse flasim për konservim, në konservim do ruajm asparagusin e bardhë, kryesisht, i cili ndryshon ato transformime të cilat ne i kemi thënë çfarë ndodh gjatë konservimit, por ruajn pjesën më të madhe të vlerave edhe gjatë konservimit. Nuk jemi që nuk ruhen vlerat gjatë konservimit. Asparagus duhet marr i freskët. Asparagus duhet marr i gatuar. Me një fjalë më mirë vlerat ushqimore merren gjatë i gatuar. Edhe në mënyrën e gjelbër ti mund të konservohet në ato enët e qelçit e kështu. Më e mira është të jetë i konservuar asparagus i bardh. Kjo është më e mira. Asparagus i konservohet të gjitha llojet. Por më i miri është ai i bardhi. I bardhi, po. Tani ju përmendët pak më parë normat e gjatësisë të trashësisë. Ka ndryshim në vlera kur është më i hollë, më i trash? Shiko, ka një ndryshim. Përse përket vitaminës C. Vitamina C rritet në maj dhe vjen duke zbritur drejt fundit. Pra,
në fakt, kur janë bërë analizat, duhet që prandaj tham atë këshillën neve, se po të flisim për këtë, vitamina C ndryshon si rezultat i kësaj distance. Do më thënë, që se e lëmë ne të rritet në gjatësi, do të thotë që në pjesët e poshme, vitamina C ka rënë pothuajse komplet. Dhe e kemi vetëm në pjesët e majës. Në këtë rast, sa më të rritë jenë ato, aq më shumë përmbajtjet vitaminës C ka, dhe të komponimeve tjera. Kjo është një arsye dhe prandaj thamë që niveli mesatar më i mirë është kur diametri është 1 cm deri në 2.5 cm, diametri i prerjes. Po, sa më i vogël tjetër është më shumë përmbajtje vitamin C kemi, po nuk e vjen njeriu më të vogël, sepse nuk ka kultivues që do të përkojë. Megjithatë, edhe këtu, si për gjithë kulturat e tjera, sa më shumë të priten, aq më tepër dalin filiza të ri. Domethënë, ka një teknologji. Mirë po, vjeli atyre ka vështërsi se bëhet e gjitha me dorë, nuk ka procese mekanizuara. Dhe shumë delikate. Që është problem? Ka shumë arsye. Edhe kjo dhe ka shumë arsye që të të kalojnë fazat edhe t'i lënë në një moment të caktuar. Prandaj është më i rrallë kultivohet më pak. Ka kushte të caktuara. Shiko, në botë kultivohet me shumicë. Domethënë, po flasim Kina zë vendin e parë, Peruja është një shtet tjetër që zë një sasi shumë të madhe të kultivimit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kultivojnë, përdorin kryesisht asparagus në jeshil dhe është po thuaj se shumë i përdorur dhe është në masë i përdorur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ose mund të futet edhe në Europë është i përdorur, por edhe kultivohet, po kultivohet edhe në Europë dhe përdoret mirë edhe në Europë, po këto janë vendet kryesore. Normalisht tutje neve, sepse në Europa në fakt zë vendin e kultivimit për herë të parë. Është Luigi 14. Si origjin, po ta kapim. Luigi 14 e ka futur si kulturë. I pari në kontinentin evropian. Po të marrim historikisht, ai e ka vënë si kulturë perimore në përdorim. Flasim Po t'i referohemi historisë. Në të shkuarën është përdorur asparagus i egër, si që thash unë për ato filizat e këshumë është përdorur. Edhe para Krishtit. Edhe para periudës... Pra në epokën tjetër. Po, do më thonë në këtë rast është përdorur, por forma e kultivuar është në Francë me Luigjin e 14. Pra në Europë është nismëtarja Franca. Po efekte ansore ka? Efekte negative? Asparagus njifet për disa efekte anësore. Tani do bëjmë disa... Pra përveç të mirave. Jo, ka shumë të mira dhe unë duat them, unë do përmend efektet që jep, por efektet nuk janë efektet dëmpruese në organizëm. Unë do i quaj efekte anësore konstatuese. Duke konsumuar asparagus, po duke konsumuar asparagus, ne kemi një erë përsa i përket në urinën tonë. Në fakt, nuk është problem përmbajtja e erës në urinën tonë nga asparagus, asë një dëmë nuk sjellë. Pavarësisht se duket në faktin që sjellë erë. Është një loj, si shpërmendëm neve, edhe të thuaj të pangjari kuq, i cili nuk përngjyrën e kështu me radhë. Edhe këtu të asparagus, era është, por nuk është përpasoja. Efekte estetike, le të themi, por jo shëndetësore negative. Pra nuk ka efekte ansore. Na fluturuan minutat, do të përshëndetemi edhe për sot, zotë Hajredin, zonja Tefta, faleminderit, ishëm këtu të bashku, dhe amë shumë këshilla për asparagun sot. Miqtë e mi, tani ne do të ndajemi nga rubrika jona e dim se çfarë konsumojmë, për të kaluar përsëri në hapësirat të tjera këtu në Rrezet Diellit.